Nuk pi. Si e bë? Ani han kokrat kafës. Jo. Me i pi 10 birra, edhe me met pa gjumë. E që aty ke që ato pe lypi. Jo, po mirë, ne, dakord, po mirë, ne do pim 10 birra, ti pi 10 kafe. Jo. Si të tomi, e po me... Dhe në fund javës që të... Si të tomi me Jerry që tha, i tha, jo, tha, Po të shtriu, falë e shtriu. Jo, po s'ka jo, po. Që të do të të gjumë që të shtriu? Jo, po, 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 që Edhe... Po, jo, po. Ti me fjetë jo. Jo, unë po... Unë po... Qyra syt. Unë po i pi 10 litra tome, lej. Qyra syt. Qyra syt. Unë po i pi 10 litra qumsht. Qa ki, qa ki pi? I pi 10 litra qumsht. Nalë syt. I pi 10 litra qumsht. U la ty. E, se 10 litra qumsht. A i pin 10 litra qumsht? Ajde. A i pin? Ani një, ka një, e pim se se lisë për një. Ha, pra. A jemi të tretë për ka një litër? S'ka, Me pi qumsht. Po, Ardi dhe Shqipëriu. Kemi... A, po, jemi, kalohet bukur, sepse bëjmë kallat. Mbrëm natën kena kalu shumë mirë, kena pi qumësht, sa s'kam pi gjithë jetën. Edhe shumë tipa interesant, se një njeri që bën humor dhe e pranon humorin, dhe është i domethënë është i çiltër dhe i drejt për drejt, domethënë ka vetëm gjëra pozitive, kështu që Tan taran taran. Tani ai që mbaron i fundit, ai që mbaron i fundit s'ka me fjet gjumë. Po. Shkojmë atje te ka. Me po shyqyr që jem gjallë, burr. A, me pas bovë edhe da bëk. Tani A të gëzohet. Jo, se është me 3, 1. Jo, jo. S'ka shansë është. Po. Jo, jo, po është. Qa është duhet, i vetëm vanja, vetëm mënyrë. Super. Që bëre të së gjukë. Zuar, për të mira. Mos u qeshni, ha? Që thou, që thou. Më dulë, se jeni... Të që kanu i thëtë, ai si pini litër tomël në vanë. A di gëzuar, mi se kini, mi se u ka për zoti. Shqipëri. E së të ti. Mos më detyro se dal. Shqipëri këtu me të pa të qumshti. A do një kështu nga këto? Ha? Po, po. Po si kur e ka kërë gjitha atë e botës tani. Të pi, ej, më mas qumshtit ka një birë. Jo, jo. E do robi një Po shkojmë në emergjencë. Në emergjencë. Vazhdo. Hajde gëzuar. Hajde gëzuar. Që urdhëro. Po të desh. Kush nuk e pi qumshtin, është grek. Me pension. Po. Se pija gjumështit nuk. Ja, më mëzoni. Telefoni, bitu. Mosë, mosë. Mirë. Felix. Hajde. A po të një ka një. Që të ka një. Goce mo. I poçki moj ta moj tambu tambura që zbije. E. Mirë. Piu poshtë lojna. Ma s'ka lloj tjetër. Edhe të pytin çka po pin ti. Jem po, po s'lem të fillim. Më shumë, shumë ka kapa. Po shkej të piva. A, po. Ja të më zema. Unë jam 6.5 benzin, zë shpirt. E. Ata janë kohë gjumi. Të fjeta i. Pi këto dhe fli. Pi, Pije, pije, ej. Tu pija më bla. Pije, pije. Edhe qëmë si pjetë për qef. Qumështi është. Posh. Partizan, bravo. U, Fjerak. Lum fjerak. Çam. Vargju, shkoj. Ako. Vargju. Ej, hajtë shkon ai spec kështu, diçka, çka të ketë. A të bojmë A ka gjumë, jo? A s'ka gjumë? A shkoj gjumë, ja iku. O, A tash dalim basket lërë. Se në fund fundit ne kemi shok nga të gjitha, ne nuk i ndajmë kur e zëmë një shok, për shembull, ata, ata dy që i- na shkoj muhabeti s- sikur me u pas njof, sikur me pas njof prej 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 shumë vite, sikur me u pas rrit bashk, sikur me pas një menje, sikur me pas hongër të njëjtën bukë, sikur me pas vajt në të njëjtat vene. Një domethënë një një kënaqësi me ndejt me dy çunat se edhe pranonin humor, edhe bënin humor, edhe do më thënë pa e marrë me të keq fare njëri tjetrit. Po, kjo ishte gjë shumë e bukur. Kjo vërteton që ne nuk ndajnë njerëzit në krenizma. Njerëzit, do më thënë, përfaqësojnë veten e tyre. Ne jemi shqiptarë dhe përfaqësojmë veten tonë. Ne jemi shqiptarë, hiqe nga mendja se jemi gjë tjetër. Po që do ti do më na çu në spital neve? Ma mos e pla mos. Ja, do ta hapim dhe Ej, e ngëm. Meri edhe tri vetë, lutem. Meri tri. Hajde një këtu afroni. Ju tregoj një variant. Me i pije? Po, po. Hajde, Shqipëri. Ndrem lokacion se. Me I largo. I jep qa Shqipërimit një. A ka pi qumështin ky fillimisht? Po, po, kam. Preke shishin të lutem. Ja. Mama Shqipëri, të lutem. Ja, Është ja, jep. dështim. Jepi, jepi, jepi se kemi punë me këto tjera. Pse kemi këto dy?